A bëri pak një hap para në çështjen e hetimit të Berishës me marrjen në pyetje të ti? Sot? Unë mendoj që të dy palët kanë bërë një hap përpara. Ka bërë një hap përpara prokuroria speciale, e cila ka bërë të mundur për herë të parë të ketë në bangën e të akuzuarve ish kryeministrin e vendit dhe të hedhi një fazë të procedimit penal të rëndësishme për ta çuar drejt përmbylljes. Po nga ana tjetër kemi pasur edhe një hap përpara të vetë mbrojtjes të ish kryeministrit Berisha, të cilët kanë ndryshuar strategji për disa arsye. Tashmë për kjo dosje penale është futur një fazë të procedimit penal e cila nuk ndalet më, që do të thotë të gjithë përpjekjet për ta frenuar një hetim penal ndaj kësaj çështje quhet kapërcyera dhe vetë mbrojtja, pra vetë Berisha tashmë është i bindur që më mirë të shkohet deri në fund se sa të mbahet zvarr. Pse e them këtë? E them këtë sepse jo çdo proces penal ka gjithmonë një fund negativ për personat në akuzë. Dhe sidomos në rastin e politikanëve, historia ka treguar që në shumicën e rasteve akuzat mund shkojnë drejt pafajësisë. Berisha është i dënuar që në këto momente, flas politikisht, në mënyrë metaforike, është i dënuar që të shkojë deri në fund procesit për të luajtur 50-50, pra o humb gjithçka ose fiton, ose rehabiliton politikisht. Tani, ajo çfarë kemi parë në media është në kontrast me atë çfarë ka ndodhur larg kamera. Sot në seancën e pyetjes në SPAK, ka qenë një seancë dëgjimore, një seancë pyetjesh krejt korrekte. Korrekte, pra nga njëra anë ka bërë punën e vetë prokurorët, me pyetjet në lidhje me akuzën, nga ana vetë kanë qenë korrekte edhe mbrojtja me përgjigjet. Me ish kryeministrin Berisha, me përgjigjet apo me komunikimin që ka pasur në lidhje me akuzën. Dhe prandaj mendoj që duhet parë si një gjykim normal. Pse e them këtë? E them këtë, ajo pika e dobët, dy pikat e dobëta të çështjes Berisha duhet konsideruar pak të kapërcyera për një arsye. Berisha vinte nga një ngarkesë mediatike të cilën kishte bindur në elektoratin e vend që SPAK-u është një organizatë kriminale. Dhe tani do duhet justifikonte që si po shkonte kjo bandë kriminale, ndërkohë që deri dje ka thënë që unë nuk bashkëpunoj me prokuror të... S'është bashkëpunim, është përballje, një sekondë mos i vëmë. Nuk është bashkëpunim, është përballje, thonë zoti Balli. Vjen keq. Dhe Sali Berisha e ka deklaruar që në fillim, sa herë të më thrasin, unë do të shkoj, do është detyruar të shkoj, se s'është çështje qefi. E dyta, gjithë botën shkon. E ka garantuar. Po, ja ta përfundoj kryeshtin. Po, kush është handikapi i dytë? Gjë kundër ligjit, ne po shkojmë atje ta mbrojmë ligjin. Handikapi i dytë. Po, është nëse Berisha sot në dyert të SPAK-ut do kishte 10.000, 20.000 apo 30.000 mbështetës. Do kishte një forcë shumë më të madhe morale në mbrojtje ligjore që do. Kishte pak mbështetës thoni ju, dy lutem dëgjoni pak kështu. Patjetër, kishte pak, princesh, kjo është shumë e rëndësishme se në proces gjyqësor është edhe Trumpi, po Trumpi po e kthen në kaos politike dhe po trefishon elektoratin. Kjo gjë nuk po ndodh me Berishën. Kishte pak njerëz thot Kreshniku edhe përjashtë SPAK, përjashtë ambienteve të SPAK. Si Trump do ka asnjë. Klevis vetëm ta mbaroj, Klevis ta mbaroj. Jo gjithmonë një akuzë politike, një akuzë penale vjen negativisht për një lider politik. Ka lider politik të cilët e shndrojnë një proces gjyqësor në kauzën e fitores për ta çuar forcën e vet politike drejt përmbysjes së regjimit dhe për të vjefishuar mbështetësit. Dhe Berisha nuk po e bën dot këtë, po thua. Po e bën dot. Kjo në rastin e çështjes Berisha. Prandaj unë marr punto dhe them. Dakor, jo vetëm ta përfundoj. Përmbyllë Kreshnik të lutem se ka Klevisi diçka për shtu. Një tregues janë mbështetësit e PAK-ut që sot ishin në dyert e SPAK-ut. Një lider politik, një forcë politike që ka 33 vite në politik, duhet të ishte minimumi 33.000 njerëz sot dhe jo 33 persona.